Duket e sikur është një situatë tërhiqje dhe lëshon nga të dyja palët, por duke qenë se në muajin qershor, në fund të qershorit, do merret një vendim për sa i përket çeljes së negociatave, ndjesia juaj e brendshme për sa i përket zgjidhjes së këtyre mosmarrveshjeve, e shihni të mundur apo? Tani nëse ka vullnet Franco, mund të ketë edhe zgjidhje. Mirë po, unë disa herë kam përsëritur, pa lehtësim të komunitetit ndërkombëtar, në veçanti në këtë rast, pa ndihmën e bashkimit evropian, vështirë se mund të ketë një epilog pozitiv kjo çështje, sepse në mbërëndi çështja është mjaft me ngarkesa emocionale, folklorike, etnike, do thot her pas herë bie racionaliteti, arsyeja, politika nuk mund të vendosë mbi çështje të së kaluarës historike. Do thot ne kemi çështje shumë me prioritet të cilat kontribuojnë drejt për së drejti në marrëdhënie ndëretnike, sepse zgjidhja e këtij problemi dhe hapja e negociatave me Bashkimin Evropian do të shironte shumë oksigjen. Me automatizëm i ofron komunitetet në Maqedoni, sepse këtu raportet mes të komunitetit shqiptar dhe atij maqedonas mbaret shumë edhe prej proceseve të euroatlantike. Përderisa kishëm të pazgjidhur problemin me palën greke, bllokoheshëm para antarësimit të vendit në NATO. Me antarësimin e vendit në NATO u krijua një klimë shumë më e mirë mes të komuniteteve. Prandaj ne jemi tërsisht të angazhuar që të gjendet një zgjidhje duke e lënë pjesën e historisë, le të merren historianët, le të merren studiosët, le të merren arkeologët. Ne të shohim politikat strategjike, do thot, cilat politika prodhojnë stabilitet, paqë. Sigurisht, hapja e negociatave me Bashkimin Evropian, përveç që krijon raporte të mira mes etnive, krijon klim edhe më të mirë në drejtim të përparimit të ekonomisë.